Shumica apartamenteve në këto dy pallate në kohë të Vlorës janë kthyer në gërmadha. Mure të rëna, të tjerë të plasaritur e shkallë të rrezikshme, është kjo panorama që të ofroi mjediset e brendshme të pallateve. Por brenda tyre jetojnë 8 familje. Shprehen se ndjehen të rrezikuar që pallatet mund të shemben nga dita në ditë. Po rrezikon se është murja në si kolona aty, e dobët. Flam me frikë këtu. E kur bie tërmeti, dalën të gjithë frikë ashta. Thonë se janë ankuar në institucione, por edhe pse situata është e rrezikshme, ndërhyrja nuk ka ndodhur asnjëherë. Kemi lajmëruar edhe komunën. Po çfarë ka thënë? Do herë i pa, kështu që moj. Herë e pa, nuk thia përgjigje. Shkoj që fare duhen suvat, duhen Po keni bërë kërkesë në qendrën e Kemi bërë kërkesë. Çfarë u ka thënë? Çfarë kanë thënë? Jo, do mblidheni të gjithë edhe të bëni ankesë të vemi në Banorët shprehen se kanë të pamundur financiarisht që të zhvendosen në banesa të tjera, nëse nuk do të ketë një ndihmë nga shteti.